mision prish, për s'kom pas kur femën jetem, sa lajë rijë ndova, edhe... Një radhe ma të bukura se në vendin cilin jetoni. Po jam ma të bukura normal, së shqiptare, atë unë kojë që shqiptare, po ndohën pas që bene maja. Asi që mund të? Mos me quë për indi jam me, dhe me thonë, dashur në temë, mos me quë mija, ashtu, atë musën për qenë. E kështë pas për qenë në fakt jo, mu e së më kishë për ingu, jo. Se? Jam rritë jashtë, jam rritë jashtë, kom pas shoqët jashtë, kom aja. Me ndonë që ishë... Cila është koha fundit që ti ke folë me një temë? Koha fundit... Ose mos i aktualisht të folë? Jo, aktualisht jam të folë, po më kërra kështë të bëfolë. Që se dipë se ma ka atë përshypen që si e të folë, je prisha diqka, që ka ndodhë? Jo, unë si më prisha, po s'kom pas kërë femën një temë, sa lajë rrë jëmë do pak edhe... Për një mesi pos femëna? Se këmë që ditë në ndërë? Kështu me shkrujt pak, në ashtë ta. Me shkru po? Me shkru po, kështu me pas seriosisht në isan gjithë e jo. E kam puna seriosisht i në 19 vjetë, po me folje, me dalje, me shoqim ka pa. Me shoqni, me shoqe kom dalë, se i do jashtë, po dalë atje shpesh, po. Të thot pas kemi mërgjimtarë. Po. A më tregon sa të pëlqejnë femnat kër vjenë Kosovë? A jenë ma të mira dhe ma të bukura se në vendin cilin jetoni? Po jam ma të bukura normal, së shqiptare, atë unë kojë që shqiptare, po ndohën pas që bene maja. Se? Së po të epin snopin o qka? Jo, ma për snopin jo. Jo, për snopin jo, po... Zi, diqysh... Diqysh që dhe mi fol, jo të aktojnë pak ma keq, ose... Ato e kanë si strategji... Se më konë një intervist. Ato e kanë strategji vëq me posa po bënd tani ti për të. Po, kështu e këmë pyqen. Që se, për shambull, femna me herën e portu ti njërën. A vazhdojnë ti me i shku mro, pa me i shkru, me për cilë? Jo. Se? Po, që e njërën s'kom qa minit, pëse me i shku mro, pa? Pa, po me ndonë ti që e me të porën herë ty të pelqenë dhe dëmë e torë në shpe, a? Po jo, po, nëse kom e marë për njërë, e në porë në shpe. Dëme... A nuk e me ndonë atë pjetë, po? Jo, po në shpejnë e se kom prima se i shra të tipa këtu me njarë, i folin, thojnë hajde jo këtoj, këtu me shku atje, unë është si asë tipis jam. Po, sa të duhet ko ty me njof një femen për me qunë në shpe? Qëfar kohë për afërsisht, një vit, dy? Po, minimum një vit, dy do të më kanë, se do tani mas një vite për mund, mas një vite ajo është lidhe serioze për shamëll. Tani aty atë mujë më kanë sigur që mujë me qunë në shpe, jo me taku me print, jo që mundet dikur për shumë kësë vetë, nuk e nëjë sa ma serios. Me që i përmend e prindrit, në qëfëse prindrit nuk ta pelqin, ti është se pelqin, cili kështë qenë vendimi e qka kështë veprun ato momente? Nëse se pelqin? Nëse se pelqin, nësë po na pelqen. Ska ka për t'jollin të unë, se na i këqyrën pa këto. Po qënë si pelqen, s'ka unë që e bo, me këqyrë qeter. Me këqyrë qeter? Me këqyrë qeter, që në e bo. Ma prindin po, mo ka kjo pjesa sentimentale krejt ashtë. Jo, nëse një lo prindin për një femën, a i të jo është e sanë. Jo, prindin milon hitë se heqë, po asë që mund të duhe. Mos me quë prindin jam me, dhe me thonë, dashurin të jam, mos me quë mija ashtu, adhë mu sëmë përqenë. Ma mirë me lonë krejt se me bo ma pali edhe më bo. Po prindin të për qëfar nuse kanë qef me morë? A ju kështë pengu për shumë nacionalitet jetën, qëfë se djali ishtë dashuru rastësht? Besoj që kështë pengu, se në familje të unë e s'kena për nacionalitet që qëja, ma shumë shqiptare, po... Po ty atë kështë pëngu? E kështë pëngu? Mu e në fakt jo. Mu e s'më kështë pëngu, jo. Se? Jam rrit jashtë. Jam rrit jashtë, kom pas shoqet jashtë, kom aja. Me ndonë që ishit për shtot ma shumë? Se tash ja unë njëm pak atë botën aty në tjashtë, apo? Po, po. A ma të rekon në pyqin e fundit, një dalim mes femnave që jetojnë jashtë, edhe në Kosovë që ti e vrinë kështu dalimin dukshëm. Qëka të allohemi na prej femnave në vendin ku të jetën? Alloj... Zi, ato jashtë që më pak ma... Që më thanë? Ma gjëmërt, a? Nuk e di që a i vjen që më, nuk e di. I vjen ma shpirt madhe, ma... Po janë edhe pak ma të hopë, ta kështu... Edhe me karakter... Gjëmërt, a bojnë se popësh. Janë... Kajnë qitër karakter, qitër atje që tërë këtu. Atje i pelqen, të të po si pelqen ju, me njëherë, po. Qa është të dhe diqka, po? Ndërëm falë ndihë që me, shte këna cikë. Qa përse, ditën e... Ka mucija apet diqka janë tash, qka kanë mu konë në rinja. Që shë jam të para, po, unë shumë o katastrofë, loj. Para shikime tua dhe ma keq. A, lo, ma keq ka mu konë. Po ta ti një me një tri s'diqbe me po më apet. E kemi respektu një matë malë, e kemi liru vejnë, për shembul, ku ka ardhën, i kemi përshëndit, ka me në ardhën ku e keqenive. Për ka respekti.
Inshallah bile fëmijët e tur neve na respektojnë. Se nuk po shkojmë më lart kështu. Me shvindet tur inshallah neve na respektojnë. Shotor koha. Ti aki po bën recesion ti në maspori, këtë përkrojn budollën, apo dish? Budollën do të më bëj si budall, por më të përkrojn. Tash keq që më keq ka më bën. Qësh po ishin një sa drinin, sa po i respektojnë më shumëtit? A ka hu pak, a është zbej pak a i respekt në dajtyre? Jo pak, po shumë ka hu punë. Shumë ka hu punë, që edhe unë ju konën i ri, po të ne u konën të ketë në ryshe respekti. Jemi tutën, jemi në kuqën para një më shumënit, kemi po të respekt dveqonë. Se po mendonë që tash jenë zbej dhe ka hu bu a i respekti i dikorshëm? Mendonë që është problemi? Unë e pësaj problemi i rrjeteve sociale më shumë. TikTok, Instagram, Snapchat, këta gjithmonë janë të fokusuar në telefon. Edhe shumë... A ka një rrima në kry? Po, rrima në kry, e që komplet, rrima në kry, vëllaj. Po, sa e dëmëton kjo shoqërinë tonë? Kjo shumë dëmëton. Se prej mos të respektit vinë edhe të këqija tjera, me radhë, me radhë. Po, kjo është pika po që... ka mucija apet diçka janë tash që ka kanë mu konë në rinja. Qështë që jam të para po, unë shumë o katastrofë dhe. Para shikime tua dhe ma keq. Alo, ma keq ka mu konë. Po ta ti me një frisë, dishbe me bomba bet? Se diçka unë me të pytë për shemë atësi, a e mirë. Nuk di me të pytë. A zënë gjenerata e dikur shme ma e mirë? Edhe që ka pasë atër ma mirë, ose sëtë që ka ka ma mirë? Edhe gjenerata e mu konë në mirë, po... ka mundësia të ratë pak ma, pak e në përdurë, telefonat, këta u konë respekti maj madhe konë. E kemi respektu një matë madhe, kemi liru venin për shembul ku ka ardhen, e kemi përshëndetan, që ta shumë problemo. Për shembul kia, që të qëtu i kia tri që ka mundësi i kalon një plak, që të qëtu, të që këta volinë u në të shërën venin. Të nga neve në ka ardhen morë, jemi në kuqëna, jemi të tyru e mjashue. Që edhe na kur të vim në moshën e tyne, që thojnë qka të mbjela dhe kime korë. A kemi me pasat në atë njëtën situatë si tashtë më shumë të të në pjallë? Jo, na, jo problem, vëlloj, na kemi me... kam e në ardhë në kohë keqenive. Për ka respekti. Inshallah bile fëmijët e tur neve në respektojnë. Se nuk përshkojnë ma larkë kështut. Me shvindë e tur inshallah neve në respektojnë. Shëtër kohë. Cekët shumë mirë krejt në fillim të visedes rritet sociale. A nuk ishtë dosh me kom për të mirë rritet sociale me ditë nga me i shfridzu? A e kanë edhe atë onën pozitive që mune me përfitu për tyne? Apo me një fjallë jemi të i shfridzu vetëm për të keqë? Rritet sociale të shfridzu vetëm për të keqë. Që a ki po bënë rritet sociale të një maspori, këtë i përkrojnë budollën, në pëdishë. Budollën, du të me bo si budall, për me të përkrojnë rritet sociale, në TikTok, në Instagram. Ti kanë e ki po të meqen që e nikin, për shembol në TikTok një njërë të meqen që full t'i shka taman edhe me nikën ketë. Asë të njësë e nikë. Ketë i shurë si budolla, si tushotu, të fullën. A mo du mu ndërlidh pa këtëm. Pse i ndjekum nga këta që po thu matë këqi? Oshë se na po mendoj që e kema ti notin edhe kem qef me të po t'u keqë, të sharu që do dite ma shumë edhe të ndjek me ta po budalopë. Po, veç për që tonë. E ko një farë knatësie, kur që në ty të rrish budalak, apo me ndoj gabim? Jo, që ashtu tonë, a unë në menoj që ashtu që veç koki qësoj dhe ndohë, këta që benjekin këta bashkë budalë. Po, anë momentin kër është në dikon të full me në qërë, ja, zdenë se... Nërgo është, se nuk full a i fjollë të këshia, a i full të manë që me të binë ty që është të shkue mirë, është puna, të ta ka të një folë është diçka që zbën me folën, fjollë që zbënole, fjollë të sejnë, këtë që të shkën e nikën. Ta është për moment në vetëm bodollë të në të nikë, në për TikTok ka, a ki TikTok? Po ta është bënë e këmë hopë, një mujë i këtë ikon. Jo, të hinë shlirë këshyrë, këtë TikTok i ki si bodollë, si të shotë, si sejnë, a ku të shosh bërë e nikën, vëllohi. Asë mos pëm djekon TikTok se... Po, që aty honë përblimi këtë. E për që to pëtë amatorë, tash kjo rininja këtë, tash këtë që ma këtë ka mu muhe. Ako me ndënë që kje ku në cilin njëm tashme, ka me zgjot për shumë e shumë vite. E hanë tregu që të farë që e cekë e maherët. Valoj, besë që po, ka me shkuhe. Ka me shkuhe, se tash nuk ka të shkuhe për shemë mu më shilë një rrët social. Po tash veç ato qilë. A vetisht, tash për shembull, zë të bo baja TikTok i ka mu qilë në e faqë e ri, apet. Apet kanë mu plasa nejna. Edhe gjithë murë ka me shku kjo zëngjirë shumë. Tjere sa është rejti. Moment me bo me mos me po të rejti sociale, ma mërmene nuk zgot një 4-5 vetë këtë stabilizuar njështë. Ndërum
Faleminderit shumë për këtë fjalë të mirë. Me respekt, por ju kalofshit mirë, ju përshëndes.